Kjo mund të jetë video e cila do të jetë transformim total i jetës tënde, nga errësira në dritë, nga vuajtjet në lumturi dhe nga varfëria në pasuri. Prandaj, unë ju inkurajoj që të vazhdoni të dëgjoni më tej. Nga se nëse do të hyni në këtë rrugë, nëse do të futeni në këtë energji, nëse do të vazhdoni të dëgjoni deri në fund dhe do të veproni si pasaj sa që unë ju them, atëherë. Unë ju garantoj, me çdo gjë që shikoni tek unë, se jeta juaj do të transformohet total. Shikoni, jam vetëm disa informacione shumë të rëndësishme në jetën tuaj, të cilët ju mungojnë, edhe pse unë e di se ju keni mësuar shumë, ju dini shumë, ju keni dëgjuar gjithçka në internet. Dhe tani thoni, po, kush është kjo që më thotë se nëse do gjë këtë video dhe rinë fund, qdo gjë do ndryshojnë jetën tima. Atëherë, unë them, nuk jam asë më shumë, e ma asë më pak, se ajo që ti je. Se ajo fuqi që ti je. Se ajo forcë e cila fle brenda teje. Nuk ka asgjë më shumë tek unë, që është tek ju. Dhe unë dua të ju tregoj për këtë fuqi që është tek ju. Dhe dua ta aktivizoj atë për të mirën tuaj, për lumturinë tuaj, për familjen tuaj, për suksesin tuaj, për qëndrimin pozitiv të jetës, që ta shikoni jetën në një aspekt tjetër. Në një aspekt nga i cili ju asnjëherë nuk keni parë. Dhe do të mahniteni me ato që do të ndodhë në jetën tuaj, nëse do të vazhdoni të më dëgjoni deri në fund. Shikone. Unë kam qenë një si ju para më shumë se 13 vitesh. Ndo shta një si ju tash mos ju marim gjithve se keni qenë si unë. Ndoshta ju jeni të lumtur dhe çdo gjë është okay. Unë vetëm dua ta shtoj lumturinë tuaj. Ndoshta ju keni para dhe nuk jeni as të interesuar të dëgjoni këtë video deri në fund. Sepse edhe pse keni para, keni probleme pafundme në familje. Por ndoshta mu për këtë shkak duhet më dëgjoni më shumë. Nga se unë duke përdorur e librat të cilat janë për psikologjinë e suksesit, të cilat janë për mendimin pozitiv, të cilat janë për zhvillimin personal. Lexoja shumë libra. Dhe nga një libër, unë përdora një formulë, dhe nga jo formulë, unë kryova shumë pasuri materiale. Por kur kryova pasuri materiale, unë bat gjithdo gjë që kisha rrëth meje. Se përket gjërave që vërtet të bëjnë të lumtur. Dhe që është familja. Dhe aty e pash unë, se nuk kisha fituar asgjë. Se çdo gjë që kisha bërë, kishte qenë e kotë. Çdo përpjekje fizike, çdo punë fizike, çdo djersë, çdo fokusim, drejt arritjes së gjërave materiale që doja një, pas ka qenë e gjithë e kotë. Nga se nuk shioj asgjë nga muret e shpisima, apo nga ajo që më rrethonte. Dhe thoja vetës, çfarë është duke ndodhur me mua?
Derisa unë shkova në një seminar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke shkuar, para se të shkoja atje, njëherë isha bërë antarë në një klub dhe dëgjoja disa audio. Ato audio i dëgjoja vazhdimisht. Dhe ajo që më preku aq shumë në ata audio, ishte pikrisht ajo që unë e kërkoja. Dhe ajo që kërkoja, ku humbi lumturia ime? Çfarë bëra gabim në jetën time? Pse unë s'po e shijoj dot atë që arrita? Dhe ju do të thoni sa budallaq kjo. Si është e mundur që njeriu të arrijë pasurinë materiale, të shëtisë ka ti gjithë botën, duke shëtitur në vendet më të bukura të botës, dhe përsëri thotë se nuk jam e lumtur, përsëri thotë se unë kam konflikte me njerëzit, familjen time, pikrisht me bashkëshortin tim, nuk mund që të qëndronim bashkë, sepse e gjitha gjitha momentet që ne qëndronim bashkë ishin vetëm ofendime ndaj njëri tjetrit. Ishim vetëm sharje ndaj njëri tjetrit. Vetëm u mundoheshim që ta nxjerrim sa më poshtë tjetrin e të ta ngrisim vetëm sa më lart. Shikoja shumë gabimet tek ai. Edhe mendoja se për çdo gjë ai është fajtor. Dhe mendoja se kjo lidhje duhet të përfundojë ose duhet të gjejmë një zgjidhje. Edhe pse kisha lexuar shumë libra, ajo pra që më preku ke këto audiot që i dëgjova ishte një fjali. Dhe kur kam dëgjuar atë fjali, unë kam qarë aq shumë. Edhe sot, kur më kujtohet energjia e asaj fjalie, unë përsëri i kam sytë të mbushur me lotë. Nga se, personi që fliste në audio tha, nuk ka rëndësi sa pasuri ke grumbulluar në jetë. Nuk ka rëndësi nëse ke një aeroplan privat ose ke një jahtë. Nuk ka rëndësi nëse ke një ishull privat. Në qoftë se në atë ishull ti ke ngelur vetë. Një smur me kancer dhe fëmijët nuk flasin me ty. Kjo ishte fjalia që më lidhi me dhe më ngjiti me energjinë e këtij personi, të cili unë doja atëherë të dëgjoj, vazhdova të dëgjoj dhe 13 vite e dëgjoj. Sepse ishte pikrisht ai person që shpëtoi jetën time dhe që unë sot jam para jush dhe mund të flas dhe mund t'ju tregoj informacionet që i mësova nga ai. Ai ishte një person i cili ishte larguar nga shoqëritë sekrete. Dhe kishte qenë pjesëtar i shoqërisë më sekrete që ekziston në planetin tokë, të quajtur Brotherhood, bashkë me 30 persona tjerë, dhe kishin vendosur që të hapin një klub të ngjashëm me këto shoqëri sekrete, por që do të jetë i mundshëm për çdo njeri në planet. Dhe jo i klasifikuar vetëm për klasën elitë. Kjo pra isha ajo që unë kam mësuar këto vite, e kam aplikuar një jetën tima. Dhe në këtë formë kam ndihmuar me mira e mira e mira njerëz që të shohin se në këtë jetë ka zgjidhje për çdo gjë. Kur ti përdor fuqinë e mendimeve tua për të krijuar jetën që ti e do. Për të përdorur fuqinë e mendimeve tua, për të përdorur fuqinë tënde për ty,
dhe për familjen tante. Dhe jo ta shpenzosh kot. Nëse doni që ta dëgjoni më shumë për atë se si unë ndryshova jetën time, ose si me mira antar të klubit I Empower dhe Global Information Network kanë ndryshuar jetën e tyre, unë juftoj që të klikoni në linkun poshtë kësaj video dhe të ndiqni trajnimet e projektit 888, ku ne kemi 8 trajnime falas, të këtë cilat tregojmë rrugën e cila do t'ju ndihmoj ta rregulloni jetën tuaj, ta rregulloni familjen tuaj, ta rregulloni shëndetin tuaj, ta rregulloni lidhjen tuaj, ta rregulloni xhepin tuaj dhe të krijoni lirinë financiare. Unë jam e mrekulluar me ju që ndoqët këtë video deri në këtë moment, sepse di se jeta juaj asnjëherë më s'do të jetë e njëjtë. Unë jam Mimoza Thaçi dhe shihemi në suksese.